Qëna gotë sa mjësirët këtë video të re, atëherë u bo pa ko pa hodhë që video një bitube, TikTok e gjitha njës. Nuk orse jam marrë shumë të kodë e funit se në tonë drejtë të ashtë i fillove shkolla. Qa shkolle po kota kuptoh, thjesht nuk kom pas edhe kohë me tonë deri nëse kena qenë, nuk kom qenë dhe shtëpi, kom pas sa punë, sa gjona kështu. A dhe gjeta kon sot me boj video për YouTube me hudh këto mister shopë që kanë dalë në 2-3 mister shopë o dak për zotin, edhe i kam hudh. Domthon i kam gjit bashk, një kam marr me datë 24 mos gaboj, edhe tjetër e kam marr me datë 27, edhe i kam gjit të dyja videot bashk pra ne. Ku çifte diamante të dy në shon numri, nuk është i njëjtë, e kupton? Pra ne i kam gjithë videot bashkë, kështu që shpresoj ta pëlqeni këtë video, mos harroni të bëni like, bëni subscribe të gjona të përditshme edhe komentoni në gjithë aty poshtë si shoh ndonjëherë këto komente. We have tuning. Dhe vazhdojmë me videon zama. Atëherë, kalojmë te ky mister shop i parë që është Elitja. Ky ka dalë me datë 23 duket, diçka të tillë nëse. Edhe ka marr vonë si mister shop se sorsa, opto nuk është se kam luajtur shumë për zonën se na ka dalë për shifë doja me tondrin. Ti është futën me markë gjona sa më pas ato si koleksion. Ku diet? Atë shkëlef. Sa i kam luajtur marr. Elitë pasi direktu, pap. Atëherë, marrim pak Elitë pasin. 200 diamonda, op, faleminderit shumë. Isha shina ta marrë këtë fisë mjetën. O, po këtë kam unë. E pas ka qitë prapëm. Po pëse marrë bu? Pëse marrë da? Marrëm sa kutia këshu, oke. Oke. Qatë marrëm tjede? Marrëm sa këshu, oke. Oke, qatë marrëm tjede? Qërshky, shena, moca. Marim të këshu. Pesë co, pëse pjesër? Pëse pjesër? Qërsh kjo loj më dak? Qërsh kjo loj më bërë? Qërsh kjo loj më bërë? Pjesë tjepke për... Ata, që shivu da jo? Sa diamonda ka njële? 500. Po këtë se mërë kam dodum. Pëse se me kam do të këtë une? Tja fos një 100 diamond shuvaj lesht. Apo që du? A që una? Për di her. Belgjën. Po këtë se pas kam lyt farë në dak. Po këtë se kam bëha bëgjët farë në shuk. Këtë do me tufa. Kjo do dhe një 300-250 co përka shumë 253 qa matematike kamo da. Ua, si kamo të si. O, pëjtë marrë me litën në dërë. Kjo elite, këta elite janë kota sa nga mëra këshpije. Për zotin, ma kota se këto s'kom pa nga herë. Jënë bëtërin nga mëza, ma kota pa lidhje. Për që është kjo? Për këtë e ka shqit e herë mërë botë, a bëja. Ja dhe këtë e ka shqit këshu në gjyrë tjetër. Ej, zot bire marrë dak. Ej, zot në arruj me në të kresë. A ka më a bërë se më më shqipinë. Rofsh, jo shumë së. Së, oj, pëjtë. Së këna marrua koma më dalë. Këna këtu më dalë. Hop. Këna më të prabë. Hop. Qësh më dhe co. Qësh më vjetë këtu. Dë më vjetë këtu anë që janë këshu valjë. Qa ka tire dhe? 300 bad bitches. Oh my god. Lëtë të ti majmë atë të rinë koleksion. Wow, zvërë të zama, zvërë, vje asfalti është bon. Tashe. Me këtë misterë shobin e parë marrë pa punë, zama i mora që kishtë për të marrë që në tira, s'kom që me marrë aty vërsh. Opto, marrë pa punë, do më thonë i mora këtë që kishtë për të marrë, tashe me këtë misterë shobin e dytë këtu, adhe këtu shive në vetë që ka marrë, sa diamante ka marrë gjusë, ose ka... Se është shive në vetë sa me bërë ma shumë, zdu me hy ma thela këpdo. Dhe kjo, kjo s'ky në rekord, i këti misterë shobi tjetër është bo me datë 28 në duke, 29 dhe qëka tjilë. Dhe më thonë është bo
Një javë më apo javë para si bie dash se po japim drejtim. Bot fola zama shive në videon, shijojeni. Try Lapski. U! Mut të shkërë. Uuuu, 83% Jo kesh, jo kesh, jo kesh me hapsh pje, ha? Bugur është përshqin super fare, Lukas. Sdo ma shumë gjono jo vesh një dhe blalishe. Uuuu, për si ka mund si pësem ka nga logu ka shtret më udo. Sa e kisht nga logu në falas, tazë diamante. Take my dinero, take my dinero. Qa ka në gjot bugut, asë si gjon. Switch, switch që ka falas. Qa ka atë në gjotë bugur? Të mu sot si gjotë si më interesa gu. Që është tjore? Qa thoi tjore e vëllat? Të majmë ta këshu pap. Ta dhe të sop, op. Kutia, këta kutia t'i kanë funksionu. Të pësi habi kutia t'i? Kutia skari, kutia shëtgani. Kutia, oh, të ca kutia këshu t'i? Ti majmë të ca kjo, opa. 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 Mos, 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 mos. Të majmë atë ca. Këshu, hajtë ta kemë dhe këtë. Oba, congratulations. Wow, wow. Oh my god, very good, very beautiful. E vuna e kujtë këta është ta shofë qa, qa ka, qa s'ka. Qa mune me marë tjetër të në kafi? Qa kutia shka tjetër të? Kutia s'ka e pa vazhëm. Pidim në ta shofë sa do s'ka e vazhëm. Uuu, e qova! Qova skarën një asë, pasëm që skarën. Qa qova këtë 3, 4, 5, 6, 7, sa shumë të unë të mërë. Këtë donave 200, zdo shumë ja, 200 se o donave. Sa veshja, eh? Lux, lux, super lux. Sa e sa më bëmë? Kjo veshja vaj digë, në mund super qëpë. Atëherë. Atë këshu ozërma, kjo ishe një video për mbesë dhe desha me ju njëftu pak për edhe pasin e ratës që do jetë me ullje, do ketë pak ullje. A ka vonë dorën zërma gare në kësa ratën, ka ullë 100 diamante dhe nga 800 e ka bo 600, dhe më thonë 200 diamante, uta. Ajde me vajlesh, në këmdojnë, ka uli qik gjasme sikur, sa për të në rret. A dhe ka shishtë video për sa zemë, ma staroni like, subscribe, boni këshu like videos, a dhe komentoni në gjatë të poshtë, dhe shifë dhe në video tira prapë, si për herë dhe më thonë, si që në kene pa dhe më sot, a dhe, qa zemë, nga unja ka lëfë shibur.